kthej, për shembull një nga situatat që unë që 10 vite ndoshta ballafaqohem, është kur një X mediumi xhiron për podiumit në kuvend, kur unë konsultona me asistentët e kuvendit dhe gjoja se unë kam shkuar jam në shkru ku marr me ditje, është demantuar nga kuvendi ajo pamje sepse është bë film. Pastaj fatkeqësisht unë thash ato përdorim për propagandë nga kundërshtarët tan politik pa asnjë etik, pa asnjë ndjenjë. Dhe unë jam linçu dhe sot linçohem, çdo debat që unë e kam me kundërshtarët e mi në parlament, mu ma qojnë atë filmim që fatkeqësisht e ka bërë një televizion në Kosovë. Dhe nëse unë për diçka jam pendu gjatë këtyre 10 viteve si deputete, është pikrisht që nuk kam ngrit pa di ndaj atin televizioni, gjithmonë duke mendu që mediat duhet respektu fjala lirë e medjave, por nuk e kam besu ndoshta që mund shkoj deri në atë mos kur ti, kur dikush tani nga partitë politike e merr atë dhe e ban motët fushatës për linçim dhe propagandë. Dhe nëse një herë jam pendu, është ajo, që unë s'kam ngrit pa di, sepse jam 1000% e bindur që do ta kisha fitu atë pa di, por mbi gjitha konsideroj që punën që e bajna në kuvend, mrenda për mrenda salës e kuvendit, ndihem kogja komode dhe kogja mirë për punën që e bëj, sepse asnjëherë nuk kam hesht kur është kërku nga unë që t'jem prezent në kuvend me punën e debatit, ose edhe me vendimet që nuk kanë qenë të leta. Kjo është më e rëndësishme, me undi rahat me veten, mandej tjera të rjedhin edhe vazhdojnë tutje. Me qemi tek politika, po qëndrojmë edhe për pak tek politika. Ju tha që shumica janë kundërshtar politik, por si qëndrojnë raporti me partitë tjera, edhe me antarët e partive të tjera politike? Tani, unë e tha me bindje të plot në jetën time si politikanë dhe si deputete, është vetëm një deputet shqiptar me cilin unë nuk kam komuniku, për arsye shumë banale, për gjuhën shumë banale që e ka përdorë ndaj meje, dhe është i vetëmi deputet aj me cilin unë nuk kam komuniku dhe nuk dua asnjëherë të komunikoj. Cili është kalon shkuarës, nuk është më deputet fatmirësisht në kuvendin e Republikës Kosovës. Cili ka qenë ky deputet atëherë? Dihet është në përmedia çdo kund fyrjet edhe sharjet që ka bën, nuk po dua emrin mja përmend drejtën më thon. Nifet ka qenë deputet i opozitës, fatmirësisht thash edhe njëherë nuk është më deputet, por njihet për vulgarizmin dhe për banalitetin që ai përdor në fjalorin e tij. Nuk keni fol asnjëherë dhe as nuk doni të flasni. Jo, nuk dua të flas, unë ja kam dhënë përgjigjen që ai e ka meritu dhe nuk dëshiroj. Nuk ka pas të bëj me mua personalisht, ka pas të bëj me nanën time dhe prandaj nuk dëshiroj të futem në atë. Por megjithatë mund të flasim për përgjigjen që ja ke dhënë? Dhe që kam tregu vendin ku e ka pas, kur që ma shumë. Ka qenë publike dhe përgjigja ime, prandaj nuk kisha dashur mi hup minutat e vlefshëm të këti emisioni, ndoshta më merë mi kushturë në simat madhe. E përmendët nanën dhe kushturë jedimisht po këthehemi tek familja. Lidhja e madhe që e keme mutrat, gjëtë cilën kemi rastin edhe name, po në vazhdimësi. Jeni një familje e madhe, për që gëzoni një harmonit plot mes njëri tjetret. Na jemi 6 motra edhe kemi një vla. Kemi raportet shëndosha me se cilin, kemi lidhje ndoshta ma tepër se motër e vla, jeta ndoshta na ka svidu shumë herët, dhe ajo e ka bon që ne jetë kemi lidhje për te ndoshta të qenurit motër edhe vla. Arsyja pse thash jam ndi e prekur dhe lënduar ndoshta kur moshë shana na ime, ka qenë sepse në moshë shumë tre unë e kam humë nanën, dhe kjo ka qenë edhe arsyja pse pse jemi lidhë ma shumë me motrat edhe me vlaon. Dhe më thonë, unë jem rritë prej motrave. Ato ka një rol shumë të veçantë një jetën time. Është shumë normal me u emocionu, por me gjithat, me cilën prej motrave jem me lidhur edhe qysh është me pas një lidhje kaq të veçantë me motrat? A kësha thonë me një fjallë, më mi dasi më mbra. Shumë që nuk du të veqoj asë njënën, se cila e ka vendin e vetë, se cila ka rolin e vetë një tentime. Normal, motra që është para meje, jemi ma ofër edhe me mosh, edhe normal, i kemi temat që i trajtojmë, ndoshta që kanë të bajnë me punën që ne e bajmë sot, po ta thashë edhe njerë se cila motër e imja e ka lujtë rolin e vetë një tentime dhe e ka vlerën edhe peshen e vetë, pa dashë që gjithashtu edhe vla.
Sigurisht, unë besoj që deriso kanë qenë motrat pranteje, nuk është që t'ka mungu diçka, por nuk është njëjtë, sikur t'rritësh me prezencën e nonës. Absolutisht nuk është e njëjtë. Mungesa e nonës është një mungesë e cila nuk përmbushet kur. Më thonë, vetëm ata që e kanë jetu e din saktë, se është, nuk kam fjallë me përshku, është diçka që këtë mundohesh me gjithë, me gjithë nocionin ose nuk përshkruhet. Lumë qëti që i ki motrat edhe që ke vlaun, edhe thash që e gëzoni pa diskutim një harmoni shumë madhe me njëri tjetrin, por cilat janë aktivitetet që i praktikoni bashkë kështu përgjithsisht? U përmendin maherë dosma, ta je tip që priton me shku ndosma? Ta